Tani, unë e përmenda dhe gjatë rrëfimit të historisë, ti je një djalë shumë punëtor, ke bërë edhe 2-3 punë njëkohësisht, ke bërë edhe punë të rënda fizike, dhe Fondacioni Firdeus ka vendosur që të siguroj një punë stabil në një kompani prestigjose. Faleminderit, shumë faleminderit. Ndërkohë, edhe për ty Dorina, ka një surprizë të vogël. Ti sapo ke mbaruar gjimnazin dhe e di që ke shprehur si dëshirë që dëshiroje të ndiqje një kurs profesional parokeria. Në Fondacioni Firdeus është kujdesur për këtë dhe ti do të kesh mundësi të ndjekësh kursin profesional dhe me njëherë më pas të ushtrosh profesionin tënd. Më falim deris. Vetëm, Dorina, mua do të më premtosh diçka. Klientja e parë do t'jem unë, do mi ndryshosh të ngjyrë të shëmtuar flokësh që kam? Më sot për bjondet, mirë, aty më ke të parën mua. Më falë, po? Më duket... Oke, okay, në regull, kam një telefonat. Mi presim telefonatën, dëshiron që të thot disa fjalë për Eduardin. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me mbrama, dhe dua të përshëndes shumë në emision dhe të uroj nismën. E jo një emisioni, por të them një emisioni që bëni dhe uroj suksese të pafundshme. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve dhe desha të përshëndes dhe pashtu një përshëndetje të sinqertë për vllahën tonë të nderuar Elvis Naçi. Faleminderit. Të dëgjojmë. Unë jam Shpëtim Huseni, jam nga Amerika, edhe emisionin jam duke ndjekur te Digit Al, dhe për hir të vërtetës, rasti Eduardit, duke dëgjuar historinë e tij, më preku shumë, shpirtërisht dhe zemërsisht. Edhe është një djalë, mundesh ta shohësh edhe në fytyrën e tij, është një shembull dhe është një model për të gjithë të rinjtë e shqiptarisë, mund ta them me plot kuptimin e fjalës. Unë në rast, me qënë se Eduardit ka shumë hale edhe Zoti ja le të sot. Amen. Së pari dhe shakë them se duhet të ndihmoj, por ndihmën që duhet që a bëj, duhet që a kushtoj në nësime dhe veprën që duhet që a bëj Eduardit, duhet që a bëj në emër të nënës, që e kam të smurë dhe ka kancer, edhe nuk e di një zot e di. Por në emrin e saj, dua të dhuroj për Eduardin $10,000. Wow. Të falenderojmë nga zemra. Falenderojmë, ka gjë, sa do pak... Dua që aletsoj, edhe Zoti aletsoj halët, por Eduardi një sen të di, një këshilë e imja, se vlau e dhvis na jep këshila më të shumëta, ai personi cili kujdeset për nënën dhe babën, Zoti do dhe këmoj deri në fund dhe të qeti faqe barë gjithë jetën. Bravo. Faleminderit nga zemra për mesazhin, faleminderit nga zemra që gjete fort nga historia jote për të solidarizuar dhe për të ndihmuar Eduardin. Eduard? Ndërsa të falenderoj zotrin, në fjalë, edhe kur dëgjon hallin e tjetrit, të duke që halli jote s'është asgjë nga tjetri. Por, në njërës dintë dhe shfarë të klasësh,
që të falenderosh, falenderimet janë shumë pak për atë person. Mjafton që me gjithë dhimbjet që ka dhe personale, familjarët e tij, për nënën e tij, po mendoj që të mbështes edhe njerëz si unë në rastin tim. Dhe për këtë falenderoj shumë. Nuk di si ta që dedikosh një falënderim të tjetër. Eduard, falënderoj shumë pyetjen e ardhes. Bisi. Eduard, Shpëtimi është një mik i këtij emisioni, është mik i Fondacionit Firdeus dhe gjithmonë mundohet që të bëj gjëra të mira dhe në shpinë në Maqedoni është një nga kontributit që ne e përmandëm më përpara. 10.000 dollar nuk janë pak, por zemra e shqiptarit që e ka e madhe. Shumë e madhe. Ai e ka nënën më të vërtetë e përmendi, e ka nënën shumë të smur me kancer dhe biles mund tjetë në këtë kohë që ka marrë telefon, kam frikë se është afërsaj, se ajo nuk është në gjendje shëndetësore të mirë. Por, Eduard, kjo 10.000 dollarsh dhe pagesa i qiras për shpinë dhe punësimi i një punë të mirë që do të kesh një rrok të mirë, ti do të krysh borxhet e tuaja dhe unë jam i sigurt që ti do të bëhesh si gjithmonë aktivist për familjen tënde dhe ti do të jesh i kënaqur me familjen tënde dhe këto do të jenë krenar për. E tani, sikur se tha Dorina pak më përpara, jeni gati për një fillim të ri, më të fortë, më të bukur. Si familje ishit shumë bukur, edhe motra e madhe, unë nuk e di, çfarë gjeni të bukur pas keni pasur. Faleminderit shumë, faleminderit nga zemra, ju përcjell me shumë dorë përfitje. Faleminderit Eduard. Faleminderit Dorin. Ju mund të shkoni për ballë. Ndërkohë që tani jemi në një tjetër moment, kam përshtypje se është një nga momentet më kulminante të mbrëmjes, dalin nga dalimi duke shkuar dhe në fund, dhe jam shumë e lumtur që me shumë duar trokitje dua të mirpres Aljan, bashkë me babain e vet Hazizit. Eja, brap, brap, brap. Ajla e bukur ti. Sa flokët e bukura, që ke një Rapunzel e vogël. Faleminderit. Ke dëshirë të ulësh, ke dëshirë të ulësh. Hajde ulemi bashkë të dyja. Ajla, ti e di që un kam një gocë të vogël? E di. Edhe un kam një dobësi shumë të madhe për gocat. Shumë edhe dua shumë që të bëhet si ti, kaq e fort, kaq e pavarur dhe që ti doj shumë motra dhe vëllezërit në të ardhmen. Ashtu sikur se je ti. Tregu pak si ndihesh tani që e takove motrën? Ndihem e lumtur dhe pak e mërzitur. Po motra tani do të shërohet. Po, por... Të mungon, ti do që të rish afër saj. Po. Qëfar të thanë do një gjë? Ose qëfar i theti? Unë i thash që të rije e qetë, sepse do këthe hetë shpejt. O, sa e mirë që i e, o, zhrojt. Visin, është ndoshta personazhi më i qetë sot për para kamerës, nga ato që kanë qenë ftuar dhe e prekur për motrën e vetë, por ajo e din që sot është ullë në vëndin e shqiptarve, në ekranin e madh Top Channel, dhe ato e morën lajmin që bamirësit janë me Amelian, dhe pak kohë do të nëndaj të erisa ta shikojmë atë që ta përqafoj motrën e vetë dhe familjen e vetë në këmbë. Kështu që shpirti vogël mos u mërzit më. Ne duam tani që të fillojmë, ta lehtësojmë jetën dhe të gëzojmë dhe ato lotët t'i kthejmë në lotë gëzimi. Dhe do bashkojmë shumë shpejt. Amelia duke të qohet në tomë, do te, që dhe do viti të qafoj fort, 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 fort. Tani, dua të di po në shkollë si shkon ti? Mirë. Mirë jemi mësime? Po. Cila në kemi një lëndë që se ke shumë qef, po? Asë njërë. Ka që mirë në të gjitha? Po në edukimin fizik, fizikultur? Unë e urreja, po ti? E unë e kam qef. E ke qef? Po. E mirë, nuk qenë gëmi njësoj këtu pra. Si thua, ta trasim pak babin? Po. Hazizi, e ja këtu me ne? Jepi një përgjafim të fort, të fort, gotës tënde që ju ka bekuar Zoti. E një fëmijë kaq të mirë.
Ajla, më tregu pak, ku gjyshen e ndimon me motrën e vogël që të kujdesesh? Po. Po me vllajin, si shkon? Grindeni ndo pak? Mirë. Ka ndo një moment që ta caron pak nervat? Se këta të vijgjit janë kështu, roqa poqa. Ka ta. Ka disa momente. Haziz? Zien dy bash. Zien? Se i vogli duhet nga cmojt madhe, ashtu është gjithmonë. Ashtu, a i shkoj nga cmojnë gosën e vogël, kësë e zdove nuk do me të nga më shumë ka leja, a i shkoj e kafë. Sa të zinë që është të fletë gjumë, shkoj e një të nga gjumë. A dhe ke i për ti? Normal, kështu është puna me fëmijet në shtëpi. Po gjyshe lëndibon me punet e shtëpis? Për shëmbull krevatin duhet arbulosh në mëngjes, kur zgjohesh, që i kënë shkollë. Ndonjëherë. Se paske shumë që. Edhe unë gjithmonë i thoja mami e ka rregulluar dhe ikja, vetëm kur vija në shtëpi thoshte pse s'e ke rregulluar krevatin? Pse ne jemi duke u përgatitur tani për një moment shumë special, unë po pres vetëm një konfirmim nga regjia. Do jam e bindur që zemrat e Hazizit, Florinës, edhe të tre fëmijëve, të katër fëmijëve do të jenë më të lumturit në botë. Hazizi besoi sot bashkë me fëmijët e tij Marina, jam i bind që është njeri u më i dashur shqiptarëve për sot. Jam e sigurt. Jam e sigurt nga përfshimi i komenteve. Ti sonde do të jetë këtu vetëm për mbështetjen. Atë nesër më ta kemi të gjithë si hallë si problem. Problemi është mirësia jote. Ajo mimika jote shprezdhënse. Ajo heroizmi jot bashkë me bashkëshortet si e keni arritur që ta përballoni, të jesh i sigurt që gjithë shqiptarët të duan ato që po na ndjekin neve. Ju falenderoj. Shoqëri i qetë.